Lind vajza me 26 gishta. Rast I rralle ne bote. Ju lutemi bëni subscribe, Essato. Indi, lind foshnja me 26 gishta, por gjendja e saj shëndetësore është e mire dhe nuk ka pasur probleme. Vajza e vogel ka 7 gishta në secilën dorë dhe 6 gishtërin në secilën këmbë. Fatmirësisht e femija nuk ka asnjë anomali dhe familjarët janë shumë të lumtur për një femije të tillë. Prindërit janë shumë të lumtur nga lindja e vajzës dhe nuk e dinë që a duhet t'i operojnë gishtat e tepërt të femijës.